Ça do me thënë ushtar? Ça do me thënë ushtar? Ja ku e ke, ja ku e ke, ja, se ne jemi të shpëtuar të dy. Një sekond, atë lutem, Po, për shpirt, çfarë? po. Se e ka me mu, për çfarë? Po du me t'jap të përgjigje. Ja, ja, ja. Të mëshme. Po s'mund të jesh Klasa kaq 3. ignorante, o burr. Klasa 3. Mund të jesh kaq ignorante. ignorante. Thu diçka dhe nuk e argumenton dot, ignorante i bie ti jesh. A ti Klasa nuk 3. dish kaq për djalë, për për të djeg, si Qa? Qa është? Armena në dhomën e rrëfimit. ka nevojë me djeg, tha më Atje. Atje tregohet tash, tregoje atje të vërtetën. Je shumë e mirë, sepse ki diçka ma shumë ose ma pak se unë. Ki nevojë me xhelozu, nuk ki nevojë me xhelozu. Ki nevojë me xhelozu. Xhelozia, s'ka me ty xhelozia. Na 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 na. Hec të Big Zoni flej. Ec, ec. Ec, ec, ku di unë qa të burë, pse mos e kuptoj unë atë qa thot. Je të u fërku sikur je fut te pusi naftës. A, pse je edhe në përduar. Na, na i hoqën atë. Qa s'ke? Rrec, t'jap unë i palë brek. Mia të? Dhe të të vend vetëm. Ato janë të miat janë la me 60 gradë. Jo matje, ajo e trupit, nuk është higjienike. Ajo e trupit kush? 60 gradë që e ka latë me dorën e vet. Kush ajo e trupit? Aty ka putar Mela aty në proces shkurt, marrë ashtu. Edhe Sabi. Edhe Sabi. Sigur Sabi, sa keq më erdhi. Leja. Për zotin urban. E që është më e bukura? Ditë më ta më fara, po mua do i të e mendoj në mikrofon ta do i të fare. Nuk jam mirë. E kam ndjerë. Është shumë Jo shumë shumë punë. E kam ndjerë. Valla që je të cigarë në vendet tua, se shpërdoje. Po ç'e vetëm të cigarë, në ndryshme e tyre sa e mirë je?